Komisioni Ankimimeve dhe Sanksioneve ka vendosur hapjen e kutive të materialeve zgjedhore, pasi të paktën 560 qytetarë rezultojnë se janë penguar për të ushtruar vullnetin e tyre para kutive të votimit në zgjedhjet e pjeshme për bashkinë e Himarës, me argumentin se u kanë skaduar kartat e identitetit. Por ndërsa 6000 zgjedhësve që u kishin skaduar kartat e identitetit nuk u lejuan të votojnë, një standard tjetër u përdor nga KQZ për rreth 250 votues, të cilët ushtruan të drejtën e votës, pavarësisht se pajisja e identifikimit PEI nuk njohut dokumentet e tyre të identifikimit. Në këto kushte, opozita kërkoi regjistrat e posaçëm të 36 qendrave dhe kopjet e procesverbalve. Dokumenta, katër materiale, procesverbalin e mbylljes, listën e zgjedhësve të qendrës votimit, libri i protokollit mbledhjeve dhe regjistri i veçantë. Duke qenë se dy anëtar të kasit shfrytëzuan të drejtën që buron nga neni 21 fraksion 2, vendoset pa debat mbi kërkesën e tyre të hapen kutitë e materialeve sipas kërkesës së ankusit. Përfaqësuesi i opozitës në KQZ Franc Nuri deklaroi se KQZ ka mbajtur të fshehur provat dhe dokumentacionin që dispononte, ndërsa paraqiti argumente të tjera që sipas Partisë Demokratike provojnë paligjshmëri në zgjedhjet e pjesshme në Himar. KQZ-ja na i mbajti të fshehur ato dokumenta, sepse në fillim të seancës së djeshme, përfaqësuesi të KQZ-s, administrata e KQZ-s, e pohoi se i kishin një pjesë të dokumentave, janë të paktën 1438 shteta sipas kësaj këti materiali që dalin me verifikim të gabuar. Rezultojnë të paktën 311 zgjedhës të zhvendosur në regjistrat e posaçëm. 560 zgjedhës në ashtonë që nuk janë lejuar të votojnë dhe është shënuar aty për shkak të kartave të skaduara, është mbajtur shëndim. Ditën e hënë KAS do të marrë vendim lidhur me ankimimin e opozitës, që kërkon pavlefshmërinë e zgjedhjeve të 4 gushtit të Himar dhe ripërsëritjen e tyre.